من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله. رب السماوات رب الأرض رب العالمين، كافر الذنب قابل التوب شديد قابل التوب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونصلي ونسلم على خير الخلق أجمعين سيدنا محمد ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. صدق الله العظيم. Fără dărimet, la dărimet, eu păr Allah nu mă druha. Vedem atâta cont la plăcmanăria dhe sundimi dhe toki dhe dhe gjithsi. A ti besojmë dhe vetëm për ti falje e ti më kërkojmë. Vjeni se atje ka uzuar Allahu s'ka kushtje e mund, nërsa atje ka humur e ka privuar a i ka uzimi ti s'ka kushtje e në ti. Dëshmëm se nuk ka zot jetë përveç Allahut, i cili është parës i mëkateve tona, i cili është përkëmës i bendimeve tona të sinqerta. Ai është edhe dëshkuës i rept, por me besimtarët dhe është tepër i kurt. Dëshmëm se nuk ka zot tjetër përveç Allahut të pashkon në sundimin e ti, si dhe dëshmëm se Muhamedi alayhi salam është rrugë i dërguar i ti. Andaj, paqja, mirësi, beqatia Allahut qofshin mbi pejgamberin Allahu Muhammed Mustafa, të mirat e Allahut qofshin mbi familjen e tij, të pastër shokët e tij besnik, por gjithashtu e lutim të madhin Zot, që mos na privojë neve umetin e Muhamedit alayhis salam nga të mirat që Allahu i ka garantuar pejgamberit alayhis salam për umetin e tij. Të nderuar pjesëtarë të umetit islam, të respektuar vlezër të besimit islam, patyshim se ajetet të cilat i citua më lartë janë ajetet e surës Ar-Rahman, të surës ku Allahu e fillon këtë sure me ajetin kuranor Ar-Rahman. Allahu është mëshirues. Na për me dije se ky Zot që ju i besoni, ai është tepër i mëshirshëm. Mëshira e tij ka kapuar çdo gjë, mësia rahmeti kulli shej. Dhe mëshirat e Allahut janë në të gjitha poret e njeriut, që nga eksistenca e tij, furnizimi, udhëzimi, deri tek rikthimi me ringjalljen e tij në ditën e llogarisë dhe me shpërbimet e panumërta që Allahu i ka garantuar në sajtë të mëshirës së tij për besimtarët për në ditën dhe botën e ahiretit. Nëse dalemi të shohim këtë ajet kuranor, do të shohim se Allahu vërteton sa e është tepër i mëshirshëm. Dhe mëshira e tij shfaqet më një herë në udhëzim, që Allahu e udhëzoi njerëzimin. Allahu al-Qur'an. Mëshira e Allahut është se e mësoi njeriu që ai të di për Kur'anin. Por para se gjithash t'ja mësoj Kur'anin, do të thotë se Allahu me mëshirën e tij vendosi që të zbresë dinjerimun kushtetutën, programin më të përkryrë që njeriu të të duhet të kjetë një jetën e ti e që është Kurani njerimi. Pra Allahu me mëshirën e ti zbriti Kurani dhe jam sërë njeriu të Kurani. Jam sërë në përmjet profetit e ti Muhammedi të njësa. I tregon Allahu njeriu se mëshira e tij është prezente në krijimin e tij. Khalaqa al-insan. Ai është i mëshirshëm i cili e krijoi njeriu, wa 'allamahu al-bayan, dhe ja mësoi atij që ai të folë, të komunikojë,
Gjaj të jetë një aftë, të jetoj në shoqëri, të shpreh në përmjet gjuhës së ti mendimet, kërkesat, nevojat të cilat ai të ti ketë gjatë jetës. Pra, Allahu fuqiplot, afër mëshirës së ti e barazoj edhe kundësimin e ti. Pra, të mëshirat e Allahu është kundësimi i ti. Dhe këtë Kur'an që me zbriti si mëshirë o të rëfyës e quajtë i kitab i. Në fillim të surës Bekare, Allahu dhe, Bismillahirrahmanirrahim, Elif, La, Mim, Dhalike, Kitab. Ska dyshim se këtë libër, pra, për Kur'anin, është La Rejme Fi, se është nga Allahu dhe se është Udhërbil Muttaki, se këtë libër do tjetë udhërbëfjës, udhërsuesi i vetëm i të devotshëm. E kur flet për këtë Kur'an, për këtë libër, pse Allahu e zbriti për njerëzimin në ajetin ku Allahu flet për Ramazanin, e që në Ramazan në natën e katërt filloi zbritja e nurit, dritës udhëzimit të Allahu mbi njerëzin, thot shehru Ramadanen ledhi unzile fihi l-Kur'an. Hudet një nësi u dhe njëna të një huda për Furqan. Pra e që vajti këtë një për këtë Kur'an, se do tjetë u dhe rëfyrës për tërë një dhezim. Të nërua gjëmat. Ky Kur'an në vete ban disa emra. Të cilat emra, me të cilat emra e tiri dhe Kur'ani vetë Allahu Azza wa Jalla. Do të shohim se Kur'ani u quaj Kitab, u quaj Furqan, u quaj Dhikr, u quaj Nur, u quaj Tenzil, të gjitha këto janë atributet që i ngërthen në vete, cilësi që i ngërthen në vete, libri i Allahu, drita, nuri i Allahu, e që është dritë, mbi drita që Allahu tha për Kur'anin, nur ala nur. Dhe këtë dritë, Allahu e solli për njerëzimin. Andaj, ne si besimtarë, duhet të jemi të vetëdijshëm se ky libër thirr në më të mirën. Andaj, e duhet se është programi më i përkryer, i përgatitur për njeriu. Për njeriu në tokës, për njeriu në gjallë, për njeriu në cilë dhëtë të kryjë në manetin e ti në të tokë. Dhe Allahu e cilë i thotë për Kur'anin, inë në hadhe Kur'an e jehdi lillëdihi e akbar. Vërtet fi Kur'an, ki libër, u dhëzonë për në rrugën e vërtet. Duke në të kërkuar se shumë të gjëllë të jetër. Jashtë ta udhëzimit, jashtë ta programit kur'anor, jashtë ta udhëzimit minor, thjesht është gënjeshtë, thjesht është të dështim. Andaj edhe bazat e fesë islame që ndrojnë për kur'an. Dhe Allah në thotë për me jem të një gajrë e islami dinën, me le ju, me le mi. Kush kërkon fejë tjetër posë islami, si besim, ajo nuk do t'i pranohet tek Allahu, nga se Allahu e solli vetëm Islamin, besim për njerëzim. Nga se është njëri si njeri dhe e din se ç'është më e mira për njeri. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dhe ja bën me dije se pos sa që ai do të jetë i humbur, do të jetë i shashtrisur, do të lodhet, do të rëndojnë të gjitha sprovat, në sajë të mos besimit të drejtë, a i do vjetë në botën e ahiretit minë në khasirin, nga të humurit, nga të dëshkuarit më të mdhejt. Andaj, ne si besimtarë, gjithmonë duhet të shkojmë në atë që kërkon Kur'ani
gabe si tare muslimane. Andaj është e kot një shëqëri islame, një moment islam të mendoj të jetoj jashta suazave dhe mësimeve kuranore. Nga se tha ajeti kuranori sures Bekare, dhani kem kita kjo libër, që nuk ka dyshim se është i shpallur nga Allahu, së nuk do të flasim mbi argumentet të cilat flasim mbi vërtetësi se ky libër nuk është nga njeriu për çdo gjë që bjen informata, e që sot elhamdulillah për parimi shkencor, skulimet vërtetojnë të dhëna kuranore. Për to nuk do të flasim, por nëse i besimtar, nëse ne nuk i qasem i Kur'anit dhe mësimeve kuranore, atëherë thjesht ne nuk jemi nga të devotshmit. Nga se thot, hudel i muteti, ki libër, ki kitab, ki Kur'an, ki tenzil, ki nur, ki do të jetë udhërrëfyes i vetëm, udhëzues i vetëm për të devotshmit. Andaj në jetën tonë duhet ta kanalizojmë, ta organizojmë dhe sajet e mësimeve kuranore. Dhe sot, unë do të tentoj që bashkë me ju të shohim se si ne duhet të jetojmë me Kur'an. Para se gjithash, le t'i kthehemi pak historikun të shpjellimit të shpalljes së Kur'anit. Dy janë momentet të cilat neve na bëjnë me dije se cila do të jetë rruga jonë, se ne si të organizojmë jetën tonë si musliman në sajtë të mësimeve dhe principeve kuranore dhe fetare. Nëse ndalemi dhe të shojmë cilat ishin ajetet e para të cilat në zbritën Muhammedi të rrësëta. Do të qonë se Allah të që i plot shpalli Kur'anin, filloj zbritjen e librit të ti me 5 ajetet e para të surës e Al-Alaq. Ku Allahu i tha Muhammedit alayhi salam, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Është interesante se këtu është zgjidhja e asaj se ne si duhet ta bëjmë jetën tonë si musliman. Në start, nëse ne shohim se si u drejtua Allahu profetit të tij të fundit Muhammedit alayhis salam, fat fjalë përdori Allahu. Fjala e parë që i drejtua meleku Xhibril me ajetin që e solli mbi profetin e Allahut ishte Iqra. Lexo. Jeta e muslimanit duhet të organizohet në sajtë të leximit, pregatitjes intelektuale. Nga se njeriu nuk është vetëm të rrugë, ai është edhe shpirt. Allah i dërgoi njeriu me mendje, me inteligjencë. Ajo nuk ushqehet me hamburgera, me pilaf. Ushqimi i mendjes së njeriu është dituria. Dhe në sajet e diturisë, leximit, ne arrim pastaj të vendosim rregullat e jetës tonë. Para se gjithash njeriu kur është i informuar, ai nuk mund të manipulohet. Andaj Allahu kërkoi që njeriu të studiojë, njeriu të arsimohet, njeriu të edukohet në sajet të arsimimit dhe leximit, studimit. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqa al-insana min 'alaq. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Nëse i hedhim një shikim të një ajete në Kur'an, të 5 ajetet e surës në Al-Alaq, surës e cila mban emrin e zanafilës së startit të krijimit të njeriu në mitrën e natës. Nuk ishtë që këto ajetet të jenë pjesë të surës Bekare, surës e tregimit të lopës, asë surës Kamer, surës e Hënës,
Ashtë shonëm surës shemës, surës e djeli, nga se gjitha surët kur alore mbajnë emra të veçanta, por të ta zgjith, pes ajetet e para, ti se të tregoj o ti njeri, ti që duhet të lindish njeri, ti do t'jesh njeri vetëm në sajet të lecit, në sajet të pregatitjes tënde intelektuale. Të pes ajetet kuranore, në shfaqin edhe domethënien edhe rëndësin që ka në jetën e besimtarit që duhet të ketë, por për fat të keq që ja kemi kryer shpinën, leximi, libri, studimi në jetën e besimtarit. Allahu fuqi plot në këto pesë ajete të shkurta por tepër domethënëse. Ku në te ka përmbajtje të mëdhaje, ku Allahu para se gjitha dëshmon se aje është një vësi i vetëm, se aje është në bujari, aje është një cili e urdhëroj një rion, pasi që e krijoj, por pasi që e pregatiti fizikisht, që aje të jeti javë që të lecoj, se do të ishtë i patrejt Allahu nëse neve nuk do të falte të ruri, me vjetonë dhe të këtonë të nga ne, ngritjen intelektuale. Jo, Allahu e nderoj krijesën njëri nga gjithë krijesa tjera se ja dha armën më të fuqishme që ka e që është mendja. Dhe i tha ti njëriu, të cilin e krijoj si njëri, i kredëzon. Në këto pesë ajete kuranore përmendet si imperativ, si urdhërues, si pas për njëriu, për të qenë njëri, të jetoj njëri, dhe të besë si njëri, dhe të ngjallë, të ringjallë si njëri, ajë duhet ti rreke ta kapë seriosisht në jetën e ti, leximi, studimi, arsimimi, edukimi, të herë përmendet e leximi në këto pesë ajete të shkurtë. Dy herë përmendet, tre herë pami përmendet dituria, dy herë leximi dhe një herë përmendet lapsa. Në bëjmë e dhije se ojë njërës në të jeni njërës në ditu. Dhe nuk është rastisht se asë që Allah nuk obligoj bi muslimanët e parë para se gjithash atë që obligoj e që ishte që njëriu e ka për fars edukimi, asimimin e ti. Nuk e obligoj asë me namaz, nuk e obligoj asë me agjorim, nuk e obligoj asë me haqë, nuk e obligoj në asë një nga shtyllat parsore që ne jemi të detyruar që t'i kryjmë si besimtarë musliman. Por para se gjitha shakoni për pas leximit. I krevoj njëri, o ti me ti, i Muhammedin a.s. Ti duhet të jesh umet i librit, umet i leximit, ti duhet të jesh umet i shkrimit, në dorën të dhe dhe të jetë lapsi, me quria madhe madhe, hikmeti më i madhë nuk është në maje të shpatave të njërzve, të armëve të njërzve, por është në maje të lapsave. Që janë me umetin islamësu, që janë me ne në këtë në gjilë sot të kujetë. Në të shumë se ne sa jetojmë në atë që Allahu sovi për obligim për njëri që ajë duhet të asimohën, që ajë duhet të lecojë, që ajë duhet të kjerë me vete gjithmonë libri. Në mësën Kur'ani Kerim se njëri ju gjatë jetës të ti shkruan libri. Dhe një ditë, Allahu do t'ja sjellë librin e jetës së tij që e shkruaj me veprat e tij, me punët e tij, me lëvizjet e tij në këtë jetë në ditën e hukamit. Ku Allahu fuqi plot thot, "Wa kullu insanin alzamnahu ta'iruhu fi 'unuqi." Secili njeri ne thot, do t'ja ngjesim për qafe fluturatën e tij.
Se libri do të vinë në fort të fluturakes, do të zbres nga lartë, libri do të ri lartë. Ka vlerë të madhe libri Allahu, edhe në ajret, libri ne ka ngritur më lartë se njeri. Se ky libër do të bëjë njeri vetëm të sajë të mbrojtjes dhe zbatimit të asaj që shkruan libër. Njeriu do t'i zbres njeriu, libri do t'i zbres njeriu në formë të futurakes dhe do t'i ngjitet për fytyrë të Allahu. Wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu mansura. Dhe aty në ditën e gjykimit ne do t'ja prezantojmë atij librin e hapur. Çdo gjë do të jetë e hapur. Fakat do të jeni ju o Zoti, po si nuk mungon ka asnjë punë vogël apo një punë madhe, çdo gjë që ka e shëruar në te. Thjesht ne jemi shkrimtar. Allah na ka bërë shkrimtar dhe shkruar librin tonë. Si mundet ne të jemi shkrimtar mos e duam librin? Si mundet të jemi shkrimtar mos jetë në dorën e muslimanit lapsi? Mos jetë në traditën e kulturën e muslimanit lecimit? Allah do t'i thot atit kur do t'a shenë libri, ikële kitabek. E se e ka prega ditur. E din Allah se njëri u është i mundshëm që të këry edhe këtë mision. Kështë është këryu e si njëri u. I thot dhe atit i thot dhe bojërë me lecojë libri i tante. Ke fabi nefësi ke njo më aleke hasiba. Do të mjaftoj kjo që shkruan në librin tënd që ti të marrësh llogarinë e vërtet për atë që ke veprua në këtë jetë. Të ndëruar çdo gjë që ka e lidhur në Islam me librin, me lecim. Pa hajtë shohëm ne se si ishim të edukuar gjeneratat e para dhe varet të si jemi dhanë librin dhe si jetojmë ne sot. Sa e deshëm në të kaluarën me librin, asimimi, ku të tjerën të luftuar në maksimum që në mos të shkollohemi, kur sot e alhamdulillah, për të tova do të flasë, për këtë në qilë, ku kemi ti universitete, 10 shkolla të mesme, 100 shkolla fillore, sa ne jetojmë me librin? Sa ne jetojmë me fazin e parë? Sa jetojmë të rinjë, sa jetojmë bleqët me imperativin hynor, ikërë bismi rabike në dikha. Të ndërruar gjëmat, ata të cilët jadat hapun lecimit, të cilët jadat vlerën e tur librin, ata krijuan kushte jetuan për librin, ata e deshën librin. Andaj, nësajet të dashuris për diturin, për libri, për lasin, arritën që të jenë si shoqëri, të jenë si njërës më të njohur për kohën e tyre. Në kohën e Harun Rashidi, nuk i qojnë terrorist Francës, nuk i qoj njërës e cilët do të asurmojnë Francën dhe mbretin francesë. Ja qoj orën që francesët nuk dini se që është orën. Ajo nuk u bë në gjumë. Ajo nuk u bë pas studim dhe pa vëlluptim. Për fatë të kejtë sot, bota islame, gjdo që është shfridzor nga bota jo islame. Asë që kushtimin që mund të themi nuk prodhon bota islam. Pse? Se ja kemi këtyrë shpinë në librin, studimi, mund të gjeme dhe shtëpi, nuk është për të quditur shtëpi muslimane që libra nuk jesë. Dhe presëm shvillim, presëm për pari, presëm emancipim, dalje nga situatat e ku sot jemi ne, jo Allah. Ne nëse nuk i kthehemi studimin, mësimin, ne do të ngjerim gjithmonë shërbetore,
Por më keq ato kemi gjithmonë njerëzit më pak të informuar për atë që ndodh sot në botë. Nga se njeriu i pa arsimuar ai bie pre e dezinformatave të cilat sot plasohen. Ose që luftohet pa drejtësisht Islami apo thjesht luftimet edhe për fatin e njerëzimit së shpandohet. Ku mund të dijmë ne kur ne nuk hapim librat për të lexuar? Nuk lexojmë shtypin titull. Nuk bëjmë analizat dhe krahasime. Nga se leximi e thjell trurin e njeriu që ai drejt jap të analizoj. Të di të analizoj ka duhet të shkoj të mesat me ti. Të krijoj strategji të ti për të ardhmen. Kur lulëzot e Islami dhe kur jetonim muslimat e Spanjës me imperativin kur ato, ku me mira universitetet dhe shkolla kishte Spanja Islame në atë kohë, njërësit projektonin edhe shtëpit e banimit të jemë, shtëpit e arsimit, shtëpit e digës. Ne për fatë të keqë, do shta e kam thonë për do të përsërisë, ne kur porositim arkitektin për planin e shtëpis tonë, ne kërkojmë nga ai salon të madh për ndenje, kërkojmë dhoma kjetjesh, kërkojmë kuzhina më e madhe se salloni, çdo gjë kërkojmë, askund nuk paramendojmë të kemi një vend ku aty ne duhet të bëjmë studim të lexojmë. Një dit, Ibn Rushdi, a filozof i madh, i cili vuri fëndimet e filozofisë moderne dhe shkencave të cilat janë përreth filozofisë, do delë në pazar. Vezër ata jetonin me libra, ata kishin tregun e libre. Sot ne në të tokë s'kemi treg libre. Sot kemi treg patiqonash, lakonash, polisi, treg veturash, tre pëstonash, tre për shto që do kemi, tre libri nuk kemi. Ato kishin tre gjithë të libra. Pse? Se është kërkuar libri, antaj ka qenë në mëshme të kemi tre libri. Nësët kemi tre të kazinove në të tokë, tre të pastoreve në të tokë, tre të gjitha arame me tu. Kjo ka zëse, ato kanë mishteri shumë. E për partë të keqë, ja, ditët janë duke përfunduar të panajinit e libri. Sa nga ne ka vizituar panajinit e libri? Sa nga ne ka shumar të plejë, tëtë nuk kam parë. Qdo dit ne djekim ka një libra? Nëse pim ka një paqet më borë. Qdo dit ne djekim ka një libra? Qdo dit ne djekim ka një libra nëse pim ka një timatiato me një Coca-Cola? I djekim. Kur jenë puna për atë që është drita e syve tonë, kitabi, libri, si mundet me umeti i kitabi, umeti Islam, umeti Kur'ani, mos kjetë libra dhe mos të vizitoj vetër ku shiten libra. Me bëllo baki, mu bani një koncert, minje e kërë një 20.000 njërëshë. Me bëllo baki, ma ndetë dhe një livat për lalqet, minja një 5.000 njërës mbire. Por për fatë të kek, ja, bëni një analiz, shkoni dhe ulluni, kërshin. Dhe të shqip njësa veta i në palamin e kulturës dhe interesohet për librat, dhe sa veta i kërshin në kazinon që është kërshin. Se sëtë usë s'puna ma, s'ka nevoj ma, ne të mëndër aluët komari në të tovë. Vile komari kombinuar me striptis. Po, po, ekrane gjigante, billboardat të cilat i joshin njërezit, se kombinimi njërë është. Ja ban punër, ja ban lukë, vetëm e vetëm të putë mërënda. Ne nuk kemi librari që shiten libra, mo biblioteka t'i halon, sa kemi pastore dhe kazin. Kjo ka nëzës pregatitjen dhe ngritjen tonë, si shëshëri. Nuk kemi njërës të umetit Islam që duhet të lecër. Apo të duhet libri të jeshtë.
islami, kurrën sot në Andalusi. Pronarët e shtëpive kërkonin që para se gjithasht shtëpi e tyre të shëndrojnë në bibliotekë, të tirë ku a vendi i bibliotekës. Dhe në shqinë shërimet e Ibni Rushdi, e gjithë se një ditë kishtë darë në tregun e librit, për të marë librin se në atë kohë, shteti islam ishte i darë në lidhje me seri Bagdadi dhe përëndin me seri në qendër në Kordovë. Dhe bëni gara ato, bëni gara në libra, në shkrim, në shkencë. Dhe kishte darë të kërkoj një libër që i duhej ne për që kishte botuar në Bagdad. Dhe libri doli në Ankant. Dhe kur tregtari kërkoj çmimin e librit, Ibni Rushdi i afroi çmimin e duhur, por një plak gjithmonë e hypë të çmimin e librit. Sa që arriti në një çmim që Ibni Rushdi nuk ishte mundësi të arriti të vlerë librin që i duhet tepër për të ngritur edhe më tepër pregatitjet e tia, se libri këtë për të pasuron diturin, të ngrejt intelektualisht ti të jetojsh si njëri. Dhe me që se plaku e plejti ju afrua plaku, dhe gjoni ju mdeqi. Ti lakë të nëri që i ka daruar libra, si pas statistikave, vetëm për një shqipë në shqipërinë, nasi, adoleshentët, bi 40% të adoleshentëve publikisht do se ne nuk e duam libra. Nëse në Amerikë është e kundër ta. Në Perëndim është e kundër ta. Rinia është e lidhur me libri. Si presën e shpilim të shëgjëris nërë, kur të rinjë tonë nuk e du në libri. Si duen ata të jenë konkurent sot në të tregun e matë të vlerave, pa arsimin, pa mësim, pa libër, pa lecim, pa laps. Pasi që përfundoj gjitha, jo ju afrua për nakët. Ju flasë ju e vdekjeve që mendoni se nuk mund të bëni diçka në shtëpi, mund të bëni. Si ti një ku t'i shifë një ato darmat dhe mirat i blevi t'i qonim në shtëpi. Blevi një libër qonim në shtëpi. Fundja fundit, le ta ndesin që i bërti në të kohtorin në atë libër. Shumë qonim një libër të shep, a i riu, a jo e rejë në shtëpi, se shtëpia muslimani duhet të kemë libra. Një dit do të hapë librin, do njëri dhe do të lecoj që fa ka mrejnë në libra. Ju afrua plaku dhe zda, atë që ta kje nevoj për të libër për ta lecuar, ta jota, o ta nuk di, ta asë shkrim, asë lecim, që mund të ndodhe dhe ta mesinion të kje, që nuk di shkrim lecim. Por dashuria mbi librin, dashuria për të pregatit një general, të shëndosh, të arsimuar, sa që nuk di të lecoj, e di për lerën, se sigur të di të lecojte, nuk do të talësh një njërësit. Tja që i letrën të kujt, tja lecoj letrën e ushtris, a ja lecon për të api shtëpi. Po, ka ndodhe dhe kjo, edhe e di shumë një që është të tëtët, pse ki nuk është tja si mua, pse nuk e di shkrim lecim. I tha, u tha, nuk di shkrim lecim. Por tha, u tha, ju nuk e pregatitur bibliotekën një vitim. Dhe në kam vetë një vetë poshë, aqë sa është një libri që ta futi, ati mërenda në bibliotekën e shtëpis. Qime një parë? Parë të shurije për libri dhe për bibliotekën t'i nda. Ku janë të pleqët tonë? T'ju qënë libra. T'ju afrojnë libra. Sot miku maj mirë për miku nështë t'ja qënë një libra. Jo një servis. Jo një celular t'ja qënë shkujna. Qënë një libra dhe ajë të luar. Do shta i libri do t'jetë këtes për patin ati që ja dhuron atë libri. Sa për fundë? Do të tregoj për rastin e një pianeci në Bosnjë, në një fshat të lartë të një Sulo Hoxhiqi. Gjithmonë moshnjakët me Sulo, me Bujo, gjithmonë këto emra i preferojnë. Ky Sulo Hoxhiqi, një pianeci i madh. Dhe ai fshat pas ka pas imam Hoxh. Dhe Hoxha kur shkon në fshat, ata informojnë bukur mirë, se u kurenda ku disa tregun, rruju ti, rruju ati,
portit să o bărbat și să aduce în se cușeană. Ei, voi mă un oge, che cuidesc, mă studeșe și ne alțe la aici, te părta ni rezică, tot fii, tot șa. Păi ogea e necea, ogea e șolou, curca noi, uia părăt ce-am mis, ogea e părinte de șa de mare, astu chi voli, ai din tot de tăzi, ei pe ogea. Dar merg am la ogea e fi, e părșădete. Dar cușmă, dar și voi da merdii, da, pe colori. Ocea nu ghita părăm ca în geamii. Dar pot, dacă e bun, tu îl pună să te liști ca cei. Dar da, iar dacă e liber, dar dă-mi iere cu tine și loc și pe două. Dar mi-a dat muia, tu căști de cum ar libri de din pariti de măcar de cei și de tărântitul anăhat, dar cu bine, se prepare și nelibăr din temorist. Nelibăr, el sunt luptorii pe domara de mine. Sunt de cei trei libra, iar că panairile libri nu ca probă în el. Să nu o neve libra. Ia, de nou, s-a nevoie pe libra. A râse, ne Allah, în fie tonu, muta, nu e miașta de pe libra. Dhe muia curarite de harame, e pată și grumă la tine. Dar tine pe gamberii tale în senam. Se rădite de logariz, Allahu, cur do t'i ringeau pianeța. Pace de tine do t'i țier, iașa trupit, de do t'i qoi njërësit që kanë pir, të silën për redh bancheve të tyre, si kur gomari kur e fshin i lamë. Dimi që farë tha muja o pianeci, e muja ta polane. Magaraz u ovom svjetu, magaraz u tom svjetu, ne ide gomar. Tha gomar për tjetë, dhe gomar për të tjetë nuk shkon, i theu shishet dhe ju përqëndrua, pastaj pes të një kërisht i stafë. O dhari në luar, të qoja një libar. O dhari në luar, falja një libar një rion. Bjene një libar të në mrektep nëse nuk i e kujtja qësh. Dini sa la një libar për kushtë për të kasi jo. Bjene një fredore një laps. Dije se atër do të shmëj se je nga ata që Allahu i obligoj parësisht që ata të jo eken, ta kapin seriosisht mësimin lapsi. Nga se ne nuk mund kur njëherë të arim, atë që synojmë pa arsimin dhe edukim.